Ka nisur gjatë mesditës së sotme rreshtjet e dendura të dëborës në rajonin verilindor të vendit. Rreshtjet e dëborës ka nisur me intensitet edhe në segmentin e rrugës së kombit, nga fush Dukagjini deri në hyrje të tunelit të Kalimashit, si dhe në disa pjesë të segmentit Kukës Morin. Por nga rreshtjet e dëborës nuk ka patur probleme me qarkullimin e automjeteve në këto akse dhe situata është nën kontroll. Përgjatë këtyre dy segmenteve, kompania mirëmbajtëse ka nxjerr në terren 8 mjete borpastruese si dhe hedhjen e kripës në rrugë, ndërsa aksi po patrullohet nga 4 njësi të policisë rrugore. Kjo e fundit apelon që të gjithë drejtuesit e automjeteve duhet të jenë të pajisur me zinxhir dhe të marrin masa pasi mund të hasin vështirësi. Aktualisht në rrugën e kombit kemi 8 borpastruese që po punojnë nga tuneli deri në doganën e Morinit. Rreshtet vazhdojnë, po hidhet kripë në të gjitha aksin rrugor. Kemi marrë të gjitha masat për të mirëmbajtur sa më mirë rrugën dhe të jetë qarkullueshme. Bashkëreshi vendos edhe 4 patrulla qarkullimit rrugor në terren, dhe bashkëreshi me firmën mos më pastrimin e aksit rrugor, njëkohësisht procesim gjithë drejtuesit mjetit tregojnë shumë kujdes me lëvizjen e tyre të përdorur mjetet e dimrit, sepse rruga është bashkëruar her pas here të kërkojnë adversitetet e vetë të motit.